Ushtria izraelite bombardoi qendrën e Beirutit duke vrar 22 banor, por pa arritur objektivin, një komandante e Hezbollahut. Goditja e disa bazave të paqëruetësve të OKB-s shkaktoi protestën e Romës ndaj Tel Avivit. Në këto pamje shfaqen rënojat e disa pallateve të banimit në qendër të kryeqytetit libanez që u rafshuan nga bombat e avionëve izraelite gjatë natës. 22 persona humbën jetën e 117 të tjerë u plagosën në sulmin që kishte në shënjestër Wafik Safan, një eksponent të lartë të Hezbollahut i cili mendohet të ketë shpëtuar. Mediat ndërkombëtare shkruajnë se bombardimet izraelite kundër Hezbollahut nuk po kursejnë tashmë asnjë cep të Beirutit, dhe kjo ka shtuar së tepër ankthin tek banorët e kryeqytetit libanez, të cilët po bashkëtojnë me frikën se nesër mund të mos i gjejë. Këtë të premte, ushtria izraelite goditi një tjetër bazë të paqëruesve të Kombeve të Bashkuara në jug të Libanit, duke plagosur dy efektiv të kaskave blu. Në këtë bazë ndodhen edhe trupa italian, baza të tjera të cilëve u sulmuan edhe të njëjtën. Ministri italian i mbrojtjes Guido Grosseto protestoi ashpër, ndërsa ushtria izraelite tha se do të niste menjëherë hetimet për rastet.